Me kënke, vllaznimi me pejën. Kush po thu se fiton? Kapitan? Po tash, me qef kena qef vllaznimi fitu, po problemë është se peja lën me bu befasi. Besoj që lojën e parë vllaznimi e ka befasu pejën, po lojën e dytë nuk besoj që ka me pas befasi. Tash pi kthejna pytjeve edhe muhabetit për qatë këmë fitu. Je kapiten i Trepçës, prej ditës një lojtari Trepçës, sa o kone vështirë ketë kjo rrugëtimi joti, sa vjetu ka bu lojtari Trepçës? Për lojtari Trepçës dikon nashtar një shumë, shumë vjetë, po dikon për 22-23 vjetë, prej mas luftës një 2-3 vjetë thiri jotë, anëshe prej, po më nej generatav të reja, po lojtar i Trepçës, po prej generatav pej kadet, junior, senior. Trepçën nuk e ke rathu në asë një moment, edhe pse ke pas oferta, nuk e ke rathu, pse? Po, e nërë kronologia e nxale që është ka ndodhë, për të shpjegu është pak, në kur kom fillu si i rinë në basketbol, jenë kon kushtet perfekte, në pjesën e parë, atërë kom qenë shumë i ri, dhe s'më ka e mundë si jashtë shumë i lukë, se kam qenë i ri. Në kohën kur na kena fillu me kriju karierën tunë dhe me posë qasë sa ma shumë në loj, ka qenë ramja më e madhe basketbolit, në ato vitet 2010-2015-2016, edhe klubim nuk është mjetë e financiare, lojtarë shumice e lojtarëve kryesur që u shpallëm kampion 2012-ën e lirun, klubin vazhdumën për ekipe tjera. Po në mbeta për arsye se shumë njerë, shumë dashamirë të klubit më kanë qëndru ofër, e sidomos edhe pjesa e qytetit edhe tifozve të Mitrovicës edhe nuk mujta me ndru kifin. Nuk mujta me ndru. Nuk mujta me ndru edhe nuk jam pishman për atë veprim, për shkak se jom rrit me qatë ngjyra, jom rrit me qatë qytet edhe shumica njerëzve që janë edhe edojnë basketbolin, janë njerë që takona me ta qdo ditë dhe kam raporte në stop me ta. Qka është lidhja jote me tërcidën? Po, tërcida një si grupi ma besnik i ekipeve të Mitrovicës, edhe one në fillem, kusë kam qenë e pjesë e ekipit, kam qenë në ashtë edhe pjesë e tërcidës, kusë që se të na thujna gjithë Mitrovica është tërcidë, edhe lishmëria me ta është se kur s'kanë qenë mjetët financiare, s'kanë qenë supportet kërka, atë e kena gjithë mbështetjen. Si në të mirë, si në të kesë, si kampion, si në pjesën e fundit të tabeles, ata kanë qenë pjesë e junja dhe kumë kryu raporte shumë mira që dhe sa dikëzaj. Ti e një prilitorve më dohët që je lidhshmëria vetme, ose aj konopi maj trash që është mes tërcidës, Trepçës, qysh ke arrit me konë kjo lidhje me tifost? Po me qenë realist, pe kalëzaj këto nështë shumë nuk është ndëgju, se ëne pjesën e vitit kalumë, kur ka përfundu kampionati, ekipë përforcu, ka lojtarë respektiv, ka lojtarë të shumica në dhe pjesë përbërse e Kombëtarës Kosovës edhe. Për mes kërësis, kena pas plane ndryshme për zhvillimin të mbranda ekipit edhe kom pas nevoj pak me pushu dhe mu largu prej pjesës sportive, po tërcida ka qenë një ndër kryesor që jetëm edhe këtë vit kapiteni klubit. Dhe shpak, te ke dasht me u pensionu? Po, me u pensionu, pjesën sportive si lojtarë, po jo si pjesë e ekipit, përshkak se njerës që janë brenda bordit, janë që ata njerës që mu më kanë mojtë edhe më herët, kur s'ka post mjetë e financiare. Duna me përmenë vullnetin, besimin, lindritin njerës që edhe sos që në kanë pjesë e ekipit, janë kanë me mu. Po tërcida nuk ka leju, me u pensionu nga aktivitetit sportet. Nuk muna me thonë se të nëjnë raportet shumë mira në ndërmjet bordit edhe qytetit edhe tërcidit e krejt. O në vetë kom shfaq interesim me ju ndimu klubet në pjesë tjetër. Edhe kena afru mardhonet edhe pse edhe klubet ka qenë i befasum. Mirë po kërkesa tërcidit ka qenë që edhe si vjetë. Më rëmenej të ullin që aty të fasë me vojë, po me konë pjesë, me konë kapiteni ekipit. Tërcida nuk ka leju dhe... Do tëtë këtë vetë Valdrini këllumë për tërcidën. Këtë vetë, po, une, muna me thonë, tërcida ka qenë iniciaturë kryesur që në si vjetë, mi fillu pregatitjet si lojtarë, edhe marveshje me klubin, kena rritë që... Me vazhdu edhe këtë vetë. Si vjetë, jeni shpallë kampion vjeshtur, Urime.
Veç fillimi, veç fillimi inshallah. Veç fillimi. Vitin e kalum keni qenë shumë konkurent në ligë, edhe veç është pa që është duke u zhvillu klubi. Si vjet, 8 fitore, që tash ndeshjet e fundit, 8 ndeshjet e fundit, 8 fitore, që është po mrin, do thot, impakti ytë me lojtarët, gjithashtu edhe impakti i trajnerit, Beqiragic, a na tregon pak këtë rrugtimin e këtyne 8 ndeshjeve të fundit? Po, vitin e këtë 3 vjetë, sa është të komponu ekipi, të komponu, të formu ekipi, përshkak se para 3 vjetëve ne kene me shenë, kemi lu lojën e play-outit, kemi konë rrezik me Europa i Ligës, klubi është të zhvillu edhe që 2 vjetë kena luftu për titull të kampionit, nuk kena arrit, edhe pse 7 finalet, gjitha finalet që a kena pas mundësi që a e në lunë, Kosovë kena lu, si vjetë, me ordën e trenerit, Beqiragic, a e është të e kriju një sistem që për ata që e din sportin ende është herët me po sa janë të arriturat e tina, na po prejsim edhe në disa përforcime, kena fillu mu ambientum që ato që a i po kërkën, edhe veç po shijin frytet, 8 fitore kena pas, po, kështë e vërtet, tash na prejsim e dy gjirët shumë të rëndësishme me Prishtinën dhe me PNJ që kanë me qenë lojt kryesore që kanë me bëhat disavantajin për në fund ku vendoset renditja tabelare për lojt e play-offit. Impakti i trenerit, normal, është trener me përvoj, është trener i reprezentacionit Bosnjës, din mi menagju lojtartë, din me kur me bërtit, kur me qetsu situatën. Normal, impakti jam është ka ona profesionale ma shumë në suportim edhe në bështetjet edhe trenerit edhe të borit, lesh mërien dërmja trenerit edhe lojtarve. A ki heç të fështirë këtë pjesë? Si vjetë është ma letë, për arsye se gjithë lojtarët janë profesionalë. Gjithë lojtarët janë edhe lojtarët, se kërësisht kërështë në gjë basketbolën, lojtarët e huj janë ma problemu me nga gjuhë, përshkak se nuk dhjetë qëfar tipi lojtarëve është e ndryshe, Amerikantë janë shumë ndryshe, mirë po në të nashtë pak edhe fati jonë që si vjetë janë lojtarët gjithë qetë, gjithë profesionalista dhe është shumë letë kuptojnë se cilë rolin e vetë, pozitin e vetë është shumë ma letë. Cili për lojtarëve është shumë ma i letë me nga gjuhë shumë? Lojtari ma i mirë, për momentin me ndaj përforci ma i mirë në Kosovë, Kevin Brace, është lojtari nëjtoj në akull, nuk mund është me buaj me kesh një në trening, me analim treningu, për të këshirëm se është ka kesh një. është lojtari, është i ftoft, është kontrolë gjithmonë. A pëndini presionin, me qenë se veç që një shpallë kampion vjeçtor, jeni vendin e para, pëndini presionin për ekipeve poshtë? Po presionit e nashtë që 2 vjetë, 3 vjetë, përshkak se prishmërit janë shumë loja, edhe rezultatit që na kena dëshiru shpallëja kampion, ka mungu që 2 vjetë, edhe si vjetë, këtu pretendimi janë shfaqëra që 2 vjetë, edhe dinë se cilës që titulli i kampionit është qëllimi unë kryesor. Edhe presionit tashve që ka me fillu, përshkak se në shkurt janë lojt e kubës, të në mars zhvillohet kupa ndërkomtare me ekipet e Shqipnis, edhe që gjithë definuat më herët. Gjithë që ka me fillu prej tash. Po këthejnë apet të këti fëst, të tërcida. Sop ju mungojnë tërcida kur po uftan e ndeshe si mësafer? Po, tërcida, jë dini që është grupi ma i organizum branda Kosovës edhe momentin që ka orë tërcida na këna ndi motivin edhe normal është lejtari ju një gjashtë. One pajtona me disa rasa me federatën e basketbolit që pjesa e huliganizmi dhëtë me morë fund edhe nështë ashtë edhe mjetet që i ka ndurë përveç ndoljës ustimet për ekipet e tifës të ekipeve jashe lunë, po musafire, po me të vërtet nga mungujnë, përshkak se tërcida të nga ka ustu gjithmonë me numër masiv të tifësve dhe jena një një gjdo palisë në Kosovë si me konë Mitrovicë. Së në shpe? Po janë elemente që një me ndashtë ashtë e pashmangshme. Po, a një nga i herë përndë një presion për shumë për tifësve t'juj? A ndihin një ashtu si impresion për tifozve t'ju që kur janë shumë kërkus? Gjësëshyrë. Mitrovici dhe mos, ka lojtarë të arshenarë për Kosovës, për vendeve tjera dhe kur bisedoj me ta të një, bëse këna di që është shtu se është presion. Në bom, one ka njeri nguci edhe bashk lojtarë të nga kur fitojnë, edhe na pak dollëm, shesëm pak men në qytetë që na fitun, po me bom e upë, dërshmë më shelë një dy det presion normal, në varë qyshe dhe te acepton ato përshkak se ajë dëshira tifozve është gjithmonë me fitu. Edhe nëse ata reagojnë e kanë përshkak mlejfe që s'kena fitu, jo diçka tjetër. A nga të regon tash, vajtërim pak,
tregove kariera jote 22-23 vjet si basketbolist i ri, nuk kelshu penga stërvitjet. So kemi basketbolista të mirë e tri të na. So kemi basketbolista premtues për mas 5 vjetë në kontorën e Kosovës në basketbol. Nashta elementi maj dëp, muna me thonë në basketbol në Kosovës, është kjo pjesë. Unë sa po muna me vrejt gjeneratat e kalume, gjenerata e jenë, gjeneratat para meje, nashta edhe 2-3 gjenerata mas meje jenë se cilë ekip i Kosovës, që ato gjenerata për momentin janë të luë. Driloni, Samiri, në për ekipe tjera, Musab, janë gjeneratat e mëramta që kanë përnu që jenë dalë 3-4-5-6 lojtarë. Në këtë moment, ekipet mendoj që kushtet më të mira, nashta 5-6 herë ma mirë, ose 10 fesh ma mirë i kanë kushtet tash me punu, se kur kena punu na. Përveç mjetëve financiare që sot është primare, jenë edhe elementet brenda ekipet, palestrat e ngrora, mjetët e punës, gjithka është nivel duhur. Po, nuk përshë që ka diska të ardhme shumë prej basketbolist veterin, muna me thonë 1-2-3 brenda ekipet ose njo, e marrë shembol të nanë Mitrovic, ka nashta talenta, po ekipi që është i kryum, nuk mundet me punu me gjenerata të reja, po me në ekipi senior. Përshkak se të nanë Mitrovic janë të organizu prej vitit, që 2 vitit, 3 edhe shkolla basketbolit, e për cilin junior akadeta, kanë kushtet, po edhe pak gjenerata ndoshta kanë rishu pritojnë, janë ma dembela. Okej. Se me nënë që përbritojnë, a pjuhin vetë janë qef në Instagram, në njerë fotografi? Që ato janë primore, pak vetë janë qef, pak nështa mosha që kanë momentet kur masë shumë të i nevujitet me punu, fillun ka pak me dole, jo shvesnija, jo kjo, dhe po kemë rast, onë e sojnë gja, normal se në përshtetit tjera nuk kam shumë informacion, po përshamu Mitrovic, na thujna i kap dy kosha dhe me njëherë buhet pëllë. Edhe ndryshon, je pak femrat, ja, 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 po shmongën prej stërvitjev, që është sen elementi kryesor që në lojtarë mundet me arritë. Tasha, në tregën sakrificat që dëhët me i pas para syrë se cili lojtarë i ri, kur të fillon karirën në basket, edhe pëdonë më bo basketbolisht? Po, punis nga prej vetit shumë sene, se cili kina shosni, edhe branda shosni, s'ki mu dalu me diska, edhe ne ka njerë thamë, bile basketbolit cigaren, jo alkoholin, jo dalën e dësh mi lanë, kështu që normal sa... Dje trenire përmeni një bashkë po lidhet me qitim, përshkak se tash i kena një 4 ditë pushim, thane di që është jeta juve kejta, po na i kena sakrifiku vetën që me merë me qitë sport, edhe që kjo pun i lypë qito sakrifica, do mëhon, normal që nëse dënë me konë profesionalist, dëse në dësh mi lanë, përshkak se s'mun është me arritë. Do tëtë, dje e keni pas lojën e fundit të këti viti, edhe vetëm 4 ditë përshemi keni? As 4 ditë plut, as sot keni stërvitje. Sot keni stërvitje? Sot 10 e gjysë, po edhe me 2 janar fillojnë stërvitjet normal, 2 herë ditje. Po 2 herë dhe në 3 herë, në varët edhe me pjesën e fitnessit. 2 herë dhe në 3 herë në ditje stërvitje? 2 herë ditje janë normale, edhe fitnessin i ditë punë i ditë ju në varët, prej tipe lojtarët, jo, trenerit, po, është dhaje. Është që mëllë kapitë është i ri, neve në thasë jo e keni opcional me ardo se jo, kapitë dhëtë me konë atë. A po? Po, e ka, është, me se cilën puna ndryshe për ndryshe. Wow, dhe thëtë vrejet me njëherë kështë puna e trajnerit. Në tregove edhe për sakrificat, në tregove edhe për shto. A në tregove pak tash për sezonin që është të vazhdo, Valgjen, kom përshe pak si konkurent të trepqës, cilat ekipe për ishe pak ma që për befasojnë. E pom, Vllaznimi ka befasun në disa ndeshje, ma herët, tash prap e vazhdoj mrapsht, unë do këtë preqerte jo. A në tregon pak rruptimin e ekipeve të ligës në perspektivën tonë? Po, prej janorit, komplet ekipet apet janë ekipe ndryshme. Nuk më nëshë, nëse qëndrujnë me rosterin e një se cilë ekip, kështë mujtë me thonë, Na, Peja, Prishtina, ka rosterin e mirë, edhe qëto ekipe ka mu vendus. Po tash, shembol, Peja ka ndru e lojtarë, Prishtina ka ndru e lojtarë. Gjithë qysh lojtarët para lojve të kupës, shumica ekipeve bujnë ndrejme, edhe na vetë drejpësa. Shumë shpejt kanë me u përforcu me lojtarë. Dhe më thonë, nuk mund është me parashiku kush, po në bazë të rosterit edhe të lojve të maherëshme, Unë menoj që përveç Trepqës, Peja, Prishtina kanë me konë tri ekipet kryesore që kanë me duhe, edhe Ylli.
zbon me arru për shkak se ylli, përveç për forcime, tash janë pa lokaj, veç fillon me lusi lojtar vendor, edhe rritet mundësia që me pasin lojtar një lojtar të huj. Dhe më anë, këto 4 ekipe, mendoj që kanë me qenë 4 shë e playoffit, edhe në nërmjet tyre kom më vendos kusht kom me fitu titullin në kampion. Vajdrem, për fund, e kom një pyetje tjetër. Apo më rëzitër që vitin tjetër s'ki me lujt basket? Nuk i dihet, në është luja dhe vitin tjetër, në varët i tërcides. Në varët i tërcides, a feta? Jo, nuk po më rëzit në për arsye se njëri sa ma letë që e acceptën edhe e kalën ma letë tonë, normal ekipe është ngritë profesionalisht edhe ka morë lojtarë dhe dëmët lojtarë që janë profesionale dhe merën me qatë punë janë ma tri, ma perspektivë, ma gjithë shka, dhe une isha mërzit, sigur isha shkëput për i basketbolit. Mirë, por njerës që janë brenda ekipet, mbojnë qashë mirë muni dhe qashë lirë që e di që ka me qënë pjesë e ekipet. Do të të veç ki me u largu prej... Une veç për një karikës në karik tjetër. Ah, për një karikës në karik tjetër. Nuk e di, për pozita, për shtu nuk kon full, veç e di që në konsultim me presidentin e klubit Vullnetin, pej ditës parë, kur kam qenë basketbolist, kur ka ardhaj si president, Lumë sot jam mënë të ikime kam pjesë e ekipit, kështu që onë është Vullneti, su kam Vullneti, në kam tjertë, onë jam kam pjesë e ekipit, atë besoj që për diri sa tre që akon e vuj për mu, për që të gjithë senë në kam e konat. Sa e bukur e pjesë, të ikime më veç në parket, për ndryshe aty ikime konë palisër një zbëndeshje. Fantastike kjo, Valdrin. Valdrin, kësha da është që me të falinderu shumë për kohën, dhe për nderin që na e ki bu për këtë intervjistë ka që të bukë. E juve, është e knajsi, pësëj që dhe shpesoj që shime për seri. Gjithë shysh, kur është loja me Prishtinën? Të shtume. I iftume.